është vazhdimisht aktiv kur bëhet fjalë për paraqitjet publike. Jashtëzakonisht i drejtë për drejtë dhe ai i cili nuk kurset asnjëherë për ta thënë mendimin e tij, edhe kur ka bindje krejt tjera nga të tjerët. Sonte me neve Mila Imzeka. Mirë se po të gjej. Mirë se na erdhe, kënaqësi e madhe që të kemi sonte në studio. Sidomos po më duket super i relaksuar pas pushimeve në Spanjë. Po tregoj një kështu sekret për ata teleshikues të tu kur më thirrtin telefon. E më thua, më lajm hajde në emision se kena me folja, tham stop, çka dush folmi. Unë zakonisht kom qef pak me u shpjegu, s'ka nevoj me më tregu. Do të thotë sot kemi me folj për gjithë shka, sepse realisht ndodhen edhe zhvillime dje, e shumë qka tjetër. Por fillimisht, si kalove në Spanjë pushime, sepse po këthej është prej atje? Me të thotë drejten që nja ndështë 10 vite nuk kam pushu si kësoj radhe, për arsye se zakonisht kur shkojmë pushime, në vende, ja hajde e pimi kafe, ja hajde i birë, kam qenë vendet bukrat në Spanjë, edhe vërtet kam pushu, isha në, për herë të parë kam qenë, durë në zemër, Eda ka qenë edhe për para në Madrid, në Barcelonë, po në Eda në përdori gjithmonë si guide, si Ciceron, kështu për me në tregu. Në për vendet të reja? Po edhe në vendet të reja, dhe është shumë pasionante në bas zbulimit gjonave të mrekulushme që i kemi po, kemi qenë në Marbella, në kryesisht, aty kemi nej 16, po pastaj kemi vizitu Malaga, kemi vizitu Granadën, kemi vizitu atë gjirin e Gilbertarit, që unë jëmë fashinu. Jëmë fashinu me gjithë shka. Për shembol, kam bot gjirime në një shpel, se ishte si kur shpela e Gadimes. Po brenda shpelës këshin bon një sal të koncerteve spanjolt, me falë anglezt, një amfiteatër dikun ndoshta me 1000 vende, ku kishin performu artistat më të njohur të botës. Edhe vërtet fëmit janë kënaq. Pastaj kemi qenë në Granada, dikun ja 200 km larg Marbellas. Për informacionin e teleshikuzve, Spanja ka qenë dikun ja 700 vite vend i okupuar nga Maroku. Dhe një mbret arab kishte bërë atje një parajs, gjenetin e kësoj dynjoje, së shkruan të ato Meka, Medina, imaginon vitin 1200, kishte kriju një mrekulli, dhe thotë një arkitekturë jashtëzakonshme, ato detajet se si kishte bo muret, tavanet, po të them me unal një rivë qoftë në një koridorë, edhe me najtë me orë të tana, e le ma o borri, qysh në atë kohë para 800 vitev, me gjitha ato lule, me gjitha ato gjona fenomenale. Kështu që e kena kombinu pushimin me vizita në vendet ndryshme. Po, supozoj që ke qëndru pak ma gjatë atje, dheri so pas ke arrit me eksploru pak ma shumë vendin. Po, thash, edhe pse temperatura, për shembull ditën kur kemi vizitu këtë vend, ka qenë 25 gradë, edhe kemi vizitu shumë vende, kemi qenë, Eda më tha një ditë, tha edhe të përshkojmë të Tarifa, unë mendova thash ka ardhe në Eda Tarifa atje me pina i kafe, po ishte një vend i mrekullueshëm atje, sikur kam qenë njerë në Tiranë në koncertin e Dzenit, janë dy shkelzena, këtë në Vjenë që ashtë. Edhe thashu në këshe orë dhe shkelzeni e tishit, ashtë nësë jam për këto muzika, kështu gabim. Edhe atje... Po vlasim për violinistin shkelzen dollin. Për shkelzen dollin, u bon pas taj barcolet mediatike ajo, edhe të Tarifa, tha, po shkojmë të Tarifa, unë në mendoha, tha, shka orë dhe ne da Tarifa, po shkojmë e pikafe. Krahas bukurive që i ka Spanja, tu e që edhe spanjollet johen shumë bukra. Tash dore në zemër, adesi nga muzli që jam në horoskop, s'muj mu shprej krejtve që femna ma
seks bomba rol kompona i vend, në Marbella, aty i shorë, dhe më thonë, krejt krijesat më të bukra, gjdo femën... Po thu më të bukra se në Kosova, se jo, shqiptare të cilësuen... Jo, se ho në këtë fore, Kosovarët, dhe më thonë, me femën ato në skosë, atje dy avrë, në këtë duhet, qëto me rajt me livdu tonat ka pak, por vërtet femra të bukra edhe femra që ecnen për toke. Ajo që më kalon mu për shtypje, për shembull, kam taku shqiptar shumë të etabluar atje, që janë shumë mirë ekonomikisht, të zonë diskoteka ma e njohër në Marbella, ma e njohër atë që vinin njerët personalitetet këngëtarët matë njërët botës, ruhej, dëmë thonë, atë sigurin e diskotekave bajshën djemë të shqiptarë. Kudo që delësha në për restorane, do thotë shqiptarë, kam taku shqiptarë që në Porto dë bana në zemrën e Marbellas, shqiptarë që kishin lokalet veta, kam taku në periferi në shqiptari i Stogut, e Gjulianon që kishte mund plazh një lokal, njerës të tabluun, njerës që kishin punu, do thotë ku do që vizitojsh botën... Në fund botës me shkupa e takunin shqiptarë është e pa mundur. E mira ime për posa dhe që më njojnë faktikisht, po unë gjithë mund flasë shqip. Dhe që më kalon për shtypje dje në cyre të ju këthy me familje, një djallë aty... Shkova me pagu e da i kisë, është marak në shopping, unë thashajt të pagu i një birë. Po, i nëzora 50 euro, ajo gruja në kocë aty, tha shqip mu. Qysh bre, tha me t'i këthy në franga, tha gjonsë dvy në Kosovë, tha edhe, tha me shumë respekt, tha s'ki me pagu kurgja. Shqiptarë në tanon, në djallë më tonë, kujna ja merë ke porosin, beso, kush pagu ishin, thëke gjermanisht, adi tanë këshen, thank you very much, edhe në fond faliminderit. A njën e tha, I am from Brazil, tha, doesn't matter, tha faliminderit, apet. E pyta këtë djolin, thash, ore, ti shqiptarje, tha, jo, vëlla, tha, jam boshnjak. Tha, boshnjak, tha, po babën e kam të pejes, tha, me origjinë dhe i du shumë shqiptarë. Kështu që e kemi morë botën. Po në spojnë, po atë rostin me folë përgjësish me njerëzit atje, qëfar këmendimi kryesisht kam për Kosovën? Duke morë për asyush natyrën tonë, unë besoj që ke pas kontakt edhe me spanjol. Tash, edhe po, kam taku në Marbella njerëz nga gjithë bota, do thot, edhe shumë të Ukrajines, njerëz, do me thonë, një elit e Ukrajines që e kanë lo vendin e tyre dhe kanë ardhë, njerëz edhe pasanik, edhe intelektuale edhe krejt. Tani mendimet janë të ndara, për shembull, paka shumë mediat spanjole shkrujnë shumë për punën e mafis. Adin, lexojsha në gazeta që ka arrestime të ndryshme, ka njerëz shumë të mirë, por në onën tjetër çdo ditë në foqet e para tuo, publicitet, ha? E mira të kopë për qafe, rënafsh më zvdekshë dhe më su martafsh. Shvalurimi, u martafsh të ma heret, fatë. Ma heret? Po, të jatë shky këmishën, garant. A i ke po, krejt bota martuan me lullë, na të shky, kena me ta shky këmishën, kësmet. A i martua, alo? Jo, alo. Jo. I rimo qëfar martise, mesoj ka ku edhe paka. Jo, po, gjoli me qëm. Taj kur të janë kuha. Ola, kopëshin me që më s'ki më martu edhe ja 10 vjetë. Kopë me të nëzohë buda loku, vitin e arshën ndorë që më kime në thyrë me Adelinin. Fatë, po bëna i gore se për veti u martu, për që ata tani, se këta që... Hej, se një me këta që martuhen, ju thuj njerëzve mos u martoni? Unë e gjithë ju tham njerëzve, mas shumë të njetë këmsu pej budalëve. E tash unë pej budalakis ti me përduke me mësu diçka. Pse budalakin mu martu? Pse krejt njerëzit që martohën, thonë mësu martu? Në anën tjetër, këta të cilët janë të pa martu, më kanë qef me shëju martesën. A mundësht ti me refuzu një ushqim pa e provu? Së mundësht? Do me honë, duhet mësë pari me shëju ushqimin. Pse mu, për shamull, me mashtu frikën me u martu? Nuk është friga, është treshtem. Halo maranë se friga. Dhe qysh krejt dridhës kur të martu. Se ka të martu më të qysh më keshën, a? Po, jo, më zma e gore. Ani e nota porë sa në treshtem, a?
Pse? Po thua, ko me mpëlqyja, s'ko me mpëlqyja. U krikua, ta që pëlqyja në tani e merë. Po, veç, prapë se prapë ashtë në... Une me thot drejten, kur jëmë martu e Adelinë, kur jëmë hitë Londër. Së po t'kallëzaj që akum bova edhe po t'kallëzaj. Veç që kum nëmru pare, ta më kanë të pru me pagu dorësme. Në adi se bakshishat merë dhe në kërejtë shoqënia me zorfa. Kështu që kë, kur t'ja vëshkru në ftesën, edhe ti, thoi ju lutëm në zarfë, se morë me morë ndryshe. E ke po të na ta blini bombonier këtë 3 euro gjysë, edhe gjithë natën këtësejnë. Mira mu martu, po dhe së është mirë, besa. Nga mu. Në qësë... E kryve, vishë ke numru pare, a? Po, këmë numru pare dhe tani le që e paguva dorsmen, po tani një mujtë shëtojnë, ha një mujtë shëtojnë në anglisht mujtë mjaltit. Honeymoon. Honeymoon, okej. Edhe në të shumë mirë. Jo, për zullë, se edhe që ato e këmë bon një mujtë det, edhe i këmë morë vjerrit me vete. Mujtë mjaltit. Për zullë, po. Seriozisht? Po, shë zullë, një mare këmë bon. Qështë e kaluve me vjerrit mujtë mjaltit? Mirë, ata te për njerës të mirë, po Eda të shë romantike, adina në balkon të një hotelit, po ma banë mu tha zemra, ta shurdhëra. Tha shikoj ato dritat atje, thash po, tha atje është Korfuzi, dhe me maton Sarandës, pe Himare. Mas një gjysë mure, unë thash zemra, tha urdhëra, thash apo e shef Korfuzin? Ua, jo, thash u fundas nga dashuria jonë, se ani e kështjanë. A një me drita. Adelin, qëto a martesa? E bukur, a përshë e bukur? A përshë e duket Korfuz, herë fundoset, herë. Valvon. Njerëzit që e kanë martesën e lumë, turbojnë shako kështu me martesën e vetë. Kjo është historikisht. Ani, haqë se pullim, këmë thirë masë një atë 6 mujve. E qëka e bënë matë kompliku me martesën? Sepse realisht janë dy njerë që duen, kanë interesa ndaj njeri tjetrit edhe e kalojnë jetën bashkë. Dhe gjo, nuk mendoj që njerëzit e martum duhen, së në qovë se dy njerëz që martohen, mendojnë që duhen, kanë mu do shumë shpejt, se hargjohet dashnia është dëqysh si puna e këty në plazma keksav. Po, problemi është respekti e vlerësimi kur nuk hargjohet. Që se bat martesa mbi bazën e vlerësimit edhe të respektit, e tani plus një rivë kur ka fëmi që është dashuri hyjnore, atëre që ndra një martesë. Po, a i bjen tani e për shatër të ti respektit të madhë që e kjendaj partnerit, dashnia është on and off të vehët e ka një herë ma pake, ka një herë ma shume? Nuk e di... Se u përnu me eksperta të është njës. Jo, nuk e di, po unë përflasë për eksperiencen time, për shambull adin Eden, kure shikoj me synin si bajagje e kam dashnore, ko gja shumë e du. Si të mbjen men që e kam gru, ko gja të reshte e mashtë. Adin, kështu që qështu ashtë. Ka herë e shë, notën e shë si dashnore, ditën si gru, të më thonë edhe... Qka të reshtën ma shumë kure shë si gru? Gru, atë ma shumë ajo të rishtohet kërë mëshe mund si burra, më pëtanë. Po, balaj me të kalëzu drejtë që për shambull një ditë, ty shku në Shqipëri, zhvesh Bukurejda, edhe kërë hymë tunel të Kalimoshit, po e shikoj që shtu njëherë, thash pasha zote me të posë dashnore pa u nalë që të në tunel, e me bo naj pis lek se kësha lom, po mësi e gru hajtë po e cime dhe fotja. Kështu që... Peloj ma bu. Po, e. Të kthejemi pak tek Kosova, pas ju kthejemi në Kosova. E lom të njëllin, po. E lom të njëllin, po kthejemi në Kosova, sepse realisht me të ardhë prej pushimit nuk është që e gjithë edhe një situatë shumë stabile në Kosovë. Qysh e kishe komentu realisht në gjarjen e ditës e djeshme, po ashtu edhe më ramin? Shiko, mas pari, unë jam 2 milaim adin, diqysh e gjysën e milaimit ka herë du, ka herë u rej. Dje në aeroport në qëre 4 orë pretëm, po i ledzojë në pak të dziglimet e Albinit, të adin që dojë ke pak shtu mu fërku anina kënina, edhe dje bona i shkrem, thash në që se Albini,
Realisht e ke shkruajt saktësisht e kom edhe këtu të shkru me kuthu. Shumë shkurt. Çfarë do qëndrimi apo veprimi të qeverisë ndaj Serbisë? Un jam me Albin Kurtin. Edhe nëse keq e ka. Partitë politike duhet me i operu inotet, edhe me e qenë bashkë kundër Serbisë dhe Vučićit. Po, veç lexon fillim që kam thonë, që se Albini e ka bon këte, pa konsult, para konsult me Amerikant, kam thonë, kjo ka me dështu, edhe dështoj, si dul mbrëm ora 12, ambasadori Amerikan, e dita që Albini në mesa ba kap s'ka mu bon. Paraksoj, për du me komentu një. Paraksoj, së bu kaps. Paraksoj, është liru, këtë shumë. Apo këptën se këtë po menon, që është taj farë Kim Jol-Sungit që ko bumbë në atominke. Kështë që nuk kam mirë me kru prapanincen, me Serbi, para se me u konsultu me Amerikant, me Anglezë. Ajo se qërë këtë nuk është matarak se Ramushe, Albini. Ramushe e boni atere reciprocitetin. Po e rëgjoj bota sepse nuk deshti kjo me heq reciprocitetin edhe de facto për që ta urzu qeveria Aradinaj. Gjithmonë e këmë thonë, momentin që Albini nuk i dëgjën ndërkontartë edhe kjo rëgjohet. Por në fakt, kjo përbjen që i dëgjoj Amerikant, e da dhe thë që nuk është kunder Amerikan ashtu si që është akuzu shumë herë? O, Adelin, në zemrajme, ku mundet me ko bubrejci kunder elefondit? Që shpemorëm na kunder Amerikanve? Kush rota asome si jemi na me ko kunder Amerikanve, a kunder Anglezve, ku jena bubrejca? Na mujmë veç me alujt nonën veti, na mujmë me ko me veprime tona, vetëm kunder vetës tonë. Po për të kalëzit diqka, hajvan lak matë madhë që ka bon kë, nuk mundet, do me thonë, pjela, imaginata njerivët, nuk mund me pjel buda laki matë madhe, se në mujnë korek, e në gësht, me bo buda laki tila. Kur ty të kanë bloku mërgjimtarët, ku Vučići nesër mund me të bloku krejt kufet, me të nalë mërgjimtarët, me s'milo me hi, as prej Kroacis, as prej Hungaris, unë nuk pëtham që se ka drejtë. Na kena drejt njerëzore, morale, shpirtnore, me shku një 10 vet me arrestu Vučićin me disbeograde me prume shtin bërgë në Dubravë. E drejt e jo një ashta se ka bon krimen Bosnje, Vučići, qka s'ka bon, por nuk dvet kërkusha e ki drejt kër nuk e ki forcen. Bi bazën e kësoj, po tham, Albini u dosht me shku të ambasada Amerikane, mi thoa diqka e kam qitë farë plani. Qka po thonë ju me bon? A janë njësëm? As janë njësëm? Edhe nuk ishtë doshtë prom as me që forca tona speciale atje policë të shkrejt, as më bo këto farë gjurultisht, qka boni? Kë po mendon që veprimet e veta me i shfrydzu në marketing politik, kështë qëronë qka pi baj Vučićit, qëronë qka pi baj Serbisë. I bandë qito, mësë me ko Amerikant edhe mësë me ko Brukseli qito, adi bashkë kur gja më falë në shpreje, kë mund me bo veç për pasullit. Edhe ju vetëm kë, po gjdo politikan i Kosovës veç mund mu për ndaj Serbi. Me qka për mbrujna në ato 8500 hektar me Molinezi, ha? Me për taj dashtimes. Për lepë këta, dhe gjë këtë janë budalaki, njëherë në 2000 vjetë në karo bingo. Njëherë në 2000 vjetë Zoti i Mall e ka lindë Adem Jasharin, Zoti i Mall e ka lindë klasën politike, vujtje tona ne ka shpërbly me ndërhyrjen e NATO-s. Edhe sot jemi të lirë, kër i shifë shalën e dje në aeroport, tre aeroplana ka nërë vetëm nga Curihu në distancë kohore 15 minuta. Kër ishish ata fmi aqë të bukur që vinë në aeroport, i përshëndet policia Shqip, nuk në rej kërkush, nuk në maltreton kërkush, kjo është liria ju në fizike që 2000 vite nuk e kemi përjetu një gjotil. A në omen tjetër, po, a duhet me u knaq, na me vetë knaq me një liri që e gëzojmë tash, e në anën tjetër nuk ka respekt prej shtetit fshin njëj qësht na e respektojmë, pa varsisht bomave që i ka postë. Po, na se respektojmë heç, po s'kem qore pa respektu.
Na hitë se respektojmë, na me mujtë me dha me homë vucicin. Gove gjigulash me mujtë e bojna. Hitë, na me respektua ton hitë mësaj neve. Aj me mujtë su gjukët pejes në ban e në terë e në hanë Beograd. Na prapanicën për bëdo të me thonë qështo. Po, problemi ashtë kë, o, na dialog jem të bo me Amerikë e me Bruxelles. Nuk jem na të bo dialog me Vucicin, asë me Sërbinë. Për 3.000 vjetë Sërbija asë na pranë si shtetë. Une nuk po tham me dëgju Vucicin, une po tham me i dëgju ndërkomtartë ata që janë garantus të sigurisë tonë komtare për thmi tonë. Momentin që qëta orkestrën, këqyri qëtun, momentin këta bashkë me mu, që hiqet bon stile pe i Kosove, na edhe me bicikleta kena me ikë me dollë në Macedoni, se s'kiti sigurit liris të venit tamë, thmive të familjes tone, për pa pos garancion nga Amerika dhe nga vendet mike të shqiptarve. Por në onën tjetër, pse qeveria jo nuk po brengoset për një ikje kaq masive të njerëzve jashtë Kosovës? Pse deputet e parlamentit Kosovës, që prej që ka fillu parlamentit që 2 vjetë, një tem të hajrit bre nuk e ka ngrit, një deputet nuk e ka bon një tem të hajrit. Një deputet nuk u qu me thot diçka që në memorje e këtyne djemve të orkestrës ose këti djallit i jetë për shambull me thot ka dalë bre se që këtë deputet ka full për jetën e ranë, për papunësin, për mungesën e qerdheve, për degradimin e shkollave, spitalet që shikemja, krejt politik, Vucici, Serbia, Serbia, Vucici, horbre në banën. Krahas krejt këtyre zhvillimeve që pëndodhe në vendin ton, apo e she vetën në një rikëthim të mund shumë në politik? Nëse po, qysh? Po, une për qëto tema jam i vetëmi në parlament që këm folë për kamarierat e shkrejt që punojnë ka 16 orë, paguhen 8 orë. Këta në përpompat benzinit punojnë 16 orë, paguhen 8 orë. Këm folë për këta në dërtimtari që janë mjerim, janë mjerim. Këm folë për kolegë tuet metë. 70% gazetarëve janë pa kontratat punës. Aj, dele atje e ha bosat e Kosovës, hajnë një darkë, 1.000 euro. 1.000 euro atje me karkaleca, krudo, që pëtë bajbe gjysa s'kanë ditë mi qiru karkaleca, t'i kanë hongër që ashtu pa qiru, dhe i djetë i menu që pohon ka qamak, e tash gazetarit shkrejt e kamermonit, e edhe thëtë merri që atje 300 euro, heri ja u paguin, heri si ja u paguin, e mos të flasë për portalit që janë katastrofa, janë diskriminimi mëj madhë që i morrin praktikantat, i morrin praktikantat, asë një cent si ja u pagujna, studentat të gazetaris, i mojnë 6 muj, i qesin këta, i morrin atë atjerë, që që kjo në shëqnia jo në degradume. Ka kena brena kapacitet, 1.000.000 banorë u bon, gjdo mahal ka i televizion, gjdo njëri ka bu ka një portal, ka. Që si matrapoza, spekulonta, ashtë një fjallë sërbesht, Adelin, vetëm në fjallë që i kësha fut në fjallurë gjungës Shqipe, janë prevaranta. Nuk onë gjungë Shqipe fjallë, do me thonë prevarant, ma prevaranta se këta adën, janë super prevaranta edhe u degradu kjo shëqni. Shumicën e televizioneve dë vjenë marre mikësyrë me familje. Pse? Emisione lëshët që atje merë seriale turke $20, bleje $20, mushe emisionin me diqka, ka dalë, se nuk ashtë, nuk kemi posë si degradim kulturor beso, asë në vitet 90-ta, kur u konë një, veç Shqipnin e këqyrë shumë, ma mjera me këqyrë BBC-në të zoma, me këqyrë i televizion të huj, sësa 24 orë, serialet turke, të evro vjerën, të evro dashnoren, të evro grun, tjetra. Pse, për shamull, unë që folit qëtu ka i hera, unë kur njetë nuk folit banalisht. Nuk ashtë kondomi fjallë banale, as viagra, as seksi. Merri tekstet e qytyne reperav, qytyne kulerav, folerav. Po ty, ej, po që me ndësh më remini tekstet të ty në uta hongësha, uta bongësha, uta... Ej, veç shomje, nëzete, e tash,
kushingon që ta, që ka jam që i ko 14 vjetë, që janë mushën ma delikate, a? Une kum vrejt, për shemull, të që kjo musha, kljosa 6, kljosa 7, kljosa 8, a? Janë njerës ma të infektu me tekstet e qëtyne kongve. Pra ndaj, nësë po hopën debote. Shkojmë videoklipet, merë videoklipet. Janë totalisht pornografi. Totalisht janë pornografi. Nuk ke tekst kongës, së që atu e qënë, do me thonë, me një vargë, qënë dere në fond të adin, kongën, po krejt gjirime, do me thonë, plazh, ato, porno vlo, porno. Kështu që e kësha bon një channel, si kur channel X-in, kush donë, tani me kartë. Po kalujmë, e i përmene pak... Pjallon ma ti djollit. I përmene pak gazetarët, i përmene pak edhe, e përmene dhe Shqiprinë, dhe këto një debat për cilin nuk e ke komentu pas taj, përshka këse shkuve në pushime, ishte përplasja me gazetarin nga Shqipria, pikrisht përshka këtë fyrjes që ju aboni shqiptarëve të Kosovës. Kështu që unë përdu tash me komentu pasi është te i kalu si situat, tash je në një studio tjetër televizive, se ndoshta përgjithsisht shqiptarët e Shqipërisë i shohin kështu shqiptarët e Kosovës. Pavarësisht ndoshta evoluimit që e kena bu si shoqni. Qëra Adelin, ai bled dhe monë unë i akumulon përgjigje në studio. I thash që Adin duhet me konë shumë hajvan me thonë një gjënë tjilë. Edhe i këmë thonë pastaj që vojnë e lirit, Adin a i duhet me e përdorë edhe kur bëhet kapës në trunë, ju në prapanicë. Së tash, kena njerës dorë në zemër, plot që si farë intelekuajsh, që si farë analthithësash, që menujnë që dinë gjithë shka, e thujnë na, ata, ata na, ki budol t'ilë dhe në Kosovë. Apo këptan? Tash, imagino, që ka mund është me thotë të një njëri që është profesor universitar që du në Kosovë, edhe analist në për studio, kur në Gjimedin Svahiv, thotë, Edi Roma nuk ka intelektual. Tash, veç hajtë, spjegom ati, në qëfar definicion e aje kop intelektualin. Dorën zamër kam unë e kolegët me, shumë të respektu me shumë ndërum, që folin me shumë në nëqmim për njerëz në Shqipëri, edhe për Shqipërin. Unë e jo mundu me e zhduk brenda familjes time, nuk folim na, na dhe ata. Ka njerëz në Shqipëri, që Kosovën e konsiderojnë vendlindjen e vetë, që shumë e konsideroj Shqipërin atë dhe unë tim, edhe që shtu e konsiderojmë ne. Me njës tash unë me folë, sa unë e një Shqiprin, me njës unë me i tregu bled e manës që në Shqipri kuzhinën e kanë posë në vejceja, edhen të këtë punë nuk edhen. Do me thonë, aktorët matë mëdhaj në Shqipri e kanë përgaditu shqimin në vejceja, qatu kanë gatu, qatu kanë hongër, ka qenë një fukaralak ekstrem. Ata, për shemull, kur njëtë s'kanë ditë që ka banonja, ata s'kanë ditë që ka Coca-Cola, do me thonë, e kanë lënë si dekorim Coca-Colën. Peshqit, javë kanë qitë derradh, as peshkun se kanë ditë që ka. Po, une nuk hi me budol t'ilë, sepse me i folu në bledi monës, ose që si budolve të Kosovës tash për të arriturat e Shqipërisë, se ku ka shku Shqipëria, që ka kuzhinën matë mire në Evropë, që restoranët në Shqipëri, në Tiranë, në Bregdeti, ishe në Romë, ishe asë në Marbeja, në Sponë, nuk kam po diskotekat bukra që shiki në Shqipëri. Tash, me budollën, do me thonë, budolla me thotë që këj fostan ashtë prej lëkurës, livurës, portokollit, ti ma mira me thonë po, se me hargju energji budollës me aspegu pe qkofit ashtë këj farë fustoni. Kjo është identike, si kur unë e këm posë në nënën ozë, u këtë gjenia, ka vdek, e familjes time, ka që një gru e mrekulushme, e përdërsha shpesh kër shkësha në brinë, në katon atje, ta shë imaginëmi folu në nënës ozë, për amebe një qelizore, ose për atumet në fizikë, aja kështon vëlla kë ka bu milajimi për mja shkru një hajmali. Me budol, me gjotë gjolla, do të mi folë qështë, aj, bledimone,
Elshoj një lafë si kur ljupa kur baglën. Ljupa e mirë quhet hop nëhër edhe ban baglën nëhër të ljopëve. Ljupa keqe baglën bash në pragë, ty dolë që ato elshë baglën. Për qita kamit shpreja e kësh lëshu fjallën si ljupa baglën, shpreje mrekullushme. Kështu që ka mirën nga goja bledi manën kësaj radhe dhe e ka bërë një bagëj. Pse diskutohet kaq shumë ndoshta raporti i shqiptarëve të Kosovës me ata të Shqipërisë edhe sot? Edhe çka na mundemi me shkëmby si popull mes veti përveç Bregdetit? Shiko, elita një klasë të caktuar në Shqipëri e kanë jo urrejtje, po e kanë një gjelozi pa imagjinueshme për shkak të mirave materiale që na i kemi posë në Kosovë. Për shembull, në vitet 90-ta ka pas shku një shoku im edhe hapi atje shitke lang limonit. E çfarë shkruajnë gazetat, që kosovarët po vinë po na shesin ujë këtu e andej këndeja, u thon. E ka pas ne shpeshherë na kanë thonë, pse ore gjdoni jo, pse një ngrit kundër Miloševiqit, ju keni makina, keni gjitha. Do thot, ata e kanë po lirin të emira materiale. Na e kemi po lirin krejt ndryshe. Ata nuk mundën me e imaginu qysh ne kena shku në Amerikë me pasaportat e Titos pa vizë. Qysh na kena mujt me dalë jashtë e plus jena që me luftu kundër Serbis. Pse ka ndodha deli një gjant tilë, ta shdo me të full një gjant të menqër kësho? Qo se me ndonë se unë për mes humorit të spjegoj këtu. Shiko që ka ndodhë në Shqipëri. Në qoftë se ti je në shkretinën e Sahares, të i gradë një makine 300 km në orë, po unë ashtë nuk i Plepa, nuk i Lisa, nuk i Duda, ti nuk mund me përcaktu shpejtësinë e makines. E tash, kur i ki Lisat, makina banë pa, e thu po flutëroj, avash. Enver Hoxha ja ka zhduk aty në komplet me Roj, me Lisa, me Duda, me Plepa. Ja ka morë Ljopen, ja ka morë Knunsin, ja ka morë Pulen. Imagina, ja ka morë pronën private një dhe ja ka vjedhë Zotin. Në shtetë që ta ka vjedhë Zotin 50 vjetë, që ti ke thonë Zoti jam ashtë Enveri, ashtë partia, ke besu një individ që t'ka shtyp, atyre, qka ki me diskutu, tash, kë boshleku i brendshëm që është kriju, kë vakumi shpirtnor, njerëzor, intelektual, tash këta po dojnë me erimbush me kopje nga Italia, televizionet, kopja një. Edhe në dëgjon gjerat matë quditshme, dëgjon gjerat frikshme. Tash për mu këthy të na, këto shqiptarët e Kosovës. A i ke vrejt dësho që tua që brek në b***s s'kan. A u këto krullësh me full me to, ban be kjo, po të full ty, si kur adi Greta Garbo, atje nëjt teater të Francës, a në Champs-Élysées, a në Strasbourg, në Saint-Denis, a po këptan, të fullin ty, ban be që në New York këto jetojnë, sepse të qetë këtu për mi kalzu të saj ke ble fustanën. Qëtë fustanë nuk koransi a ke ble 10 euro, a ke ble 2000 euro. Koransi ti me vetë saj ke ble. Edhe aja me të thonë, e kam ble 1800 dolarë dhe kështë qenë i fundit. Kër hynë ato, më thonë, do thotë, mohabetet e ty në janë rrëth fustanav, frizuren, kështë të kaci e bërë atje frizuren edhe murri kaci paravë. Adin, ashtë 360 euro, për mu ma boni me zbritje 98 euro. Tash, a ko të merë ma i malë për një qik të meqme, si ti, për një gazetare, që pret me diskutu për film, pret me diskutu për teater, pret me diskutu për një arkitektur, për qitë lullet që tu, kjo ta më abetin krejt ta këthën të brek të fustani. E që kjo është shoqërie degradume? Po tash për me ngrit një paralele me sasajna që po thëmë që ka mundemi me shkëmby
mes veti, sepse unë ende nuk e kom qort një mendim çka mundet Shqipëria dhe Kosova, si, ose popujt e këtyre dy vendeve, me shkëmby mes veti, përveç bregdetit, edhe ndoshta mës me pas një bindje të tilë qysh e kanë. Unë mendoj që na mund të prezentojmë vlerat e njëri tjetërit. Për shembull, mos meftu në mision ta zon më botem në njëri veç për pun të klikimeve. Një, e dyta, si ka mundësi që bashkë kur fillon sezonit turistik në Shqipëri, janë disa portale në Kosovë që shkruin muzikë serbe në jugën e Shqipërisë. A unë këmë dëgju vetë kongë për Adem Jashari në jugën e Shqipërisë. Tani qita që shkryshin Adelin, qita që shkryshin, ty po të tregoj edhe atyne që po na shikojnë edhe këta djemë të orkestrës e din. Edin ti që kur ka orë Dada Cec, gruja Arkonit në Shkup në 2005-2006 me mojtë koncert, një 50 autobusa e në Shkup e i Kosove me po koncertin e soj në Shkup. E ku shesin po këta që 24 orë dëgjojnë Cecën, Dragonën, e po dëgjohet muzikë serbe një, që kjo mu po mbrengosa, kur ti vlo e donë në dëgjomre muzikë serbe, atë pëlqen me dëgju, po këte e thujnë në konotacion patriotik e zhvlerësus për ata. Qmimet, shtrajt në Shqipëri, une kesh një natë bashkë në Shqipëri edhe hangrëm shumë thjesht diçka. Me të vërtet, aspitum ven edhe paguva 60 euro. Në qatë restorant që thash e thirra menagjerin, thash qka hangrëm bre një salat edhe tha valaj qështu, një salat krudo edhe një shishe ujtë. Thash për zote 60 euro, mi pason ngrë bërë. Bleuna që rritit shtrajt, thash, a buktan, edhe thash qërë të mpafsht i mutë që tu. Kur mos jëmë shku, dhe gjo, kush për të shtivlo me shku me hongër të shtrajt, e shë e menyn, e pytë për qmimin, nuk ashtë restoran në debat jo qmimet, a janë shtrajt. Po qka nëse në krejt restorantet janë qmimet në kjota? Havlo pat ligjona se une, buk, vjera vjem gatun, sa shkën Shqipni e marrë vjerën me veti, gatujmë krejt përgaditje në ushqimet e bojmë, dolmi jashtë, pim ka i birë, pim kofë edhe në banesë. Kur së tam rrinë, nuk tam rrinë, a? Ko, unë në di njerës që paguin dorken 5.000 euro, po, s'ta kopë. Ashtë mirë për ata, për ata nuk ka mirë. Unë përsho, kam informacione që 50% plajët janë krejtë zbrazda. Shiko, kur të botë liberalizimi viza, unë kam thotë gjithmonë, ti krejtë shqiptarët e Kosovës kanë me shku në Greqi. Nuk shkon kërkush në vend turist për patriotizm. Unë në Shqipëri nuk shkoj për patriotizm. Të garantoj me jetë se qmimet shumë matë lira kenë në Spanjë se në Shqipëri e në Kosovë. Edhe se në Kosova, unë në notë e hangra këtu të një shoku ja me kam shok të shpirtit, e hangra në biftek, kër i këm pagu 19 euro e gjysë, krejt tavullina më ka s'jelë. I thash, tongë shone që të thash, kam të hongërë hunën me dhamë, po biftek unë me hongërë kur jo. Ma gjëna, një biftek 19 euro në Kosovë. Kështu që mësme në që janë lirë dhe në Kosovë qmimet. Jo për zote. Me gjithat ata që e kam frekuentu Shqiprin, në vazhdimësi, thonë që është ngritje kogja e madhe prej vitit kalumë, veçanërresht, jo edhe prej viteve para proke. Anglisht thojnë shqiptartë, ku të gjojsh budal veç këcej, kur më zish drep. Si, unë edhe herë për thamë, këqyre me nynë, të postaj logari me pagu rrymë, e me pagu qira, e më smi hynë. Shiko bre, a ditë që shëbojnë biznesin evropiantë. Evropiani thotë, a ma mirë me shqit 500 bira nga 2 euro, a me shqit 10 bira, 10 bira ka 10 euro. Në Shqipëri që shtu bojnë biznes. Shqipëri bojnë biznes shumin ca, si kur thojnë me një fshat, kështë qenë njëni që të redhë ke kuaj. Edhe 2 euro i hargjëj kemi pastru durët, 1 euro i hargjëj ke për tredje në kalit. I tha gruja mëre në shkatrove. Tha unë këtë biznes, tha e kam veç mu lavdru në mahal që jam të redha që kuajve. Ata që shtu bojnë biznes.
ku ta gjejnë, le të shkojnë. Unë për vete po të them edhe njëherë, me xhepin tim, me familjen time, na nuk na mrrin më me hynë në restoranin në Shqipëri, qysh kemi hynë vitin e kaluar. Mm. Ose i gjej do restorane që trunit livrit sa mirë përgadisin, e me i po kështu duken si barakat thjeshta. Si ty është atje, këshyre vla menyn edhe shto. Sa një mirë kushtan e Adelin? Paj, tash s'podim a me përmend këtë fjalin sa një mirë kushtan, dhe risa pëndodh një rritje ka që madhe, kur the me një salat. Po me nëjë sa një mirë ajë restoran një mirë luksi që a, se ushqim ma mirë përgadi qaj si në barak, si so këto restoranët luksuze. A u krynë pushimet me Spanjën, apo po planifikojnë ka fundi me bua dhe një pushim të dytë? Jo, unë tash vojzat e mdoja, më kanë orën nga Suedia, Dafina dhe Rita, edhe me ndojna faktikisht sot Jonis ato për Shqipëri, e unë dy bashkan gjitë me pjesën me Eden edhe me vojzat, do jemi bashkë gjithë familja. Po, për shfrytëzon verën për me dalë, për me shiju pak edhe jetën e natës, edhe daljet jashtë? Une me thot drejten, Adelin, natën nuk dalë, në basurës gjasht, veç kur kam, adi shumë ndarë ka dalë, po kështu jetë natës, ne për këto muzika këto nuk e duraj, edhe kur jem konë mosh shumë i ri, në diskotek nuk në ka pëlqy me shku, kam shku zakonisht në piano barë, që edhe muj me folë, me dekan, edhe, po, varsisht, të më dhënë, kur jam me qika, me fa. Po, në manën tjetër, edhe, i pëlqenë në diskotekat, i pëlqenë daljet, që gjeni një mes tash mës me dalë bashkë në vendet të diva? Edhe, ta në kohën, ta zomë në Spanjë, ka dalë me shoqe të vetër nga Gjermania, nga Italia, a u tanë, se edhe folë, italisht, perfekt, anglisht, u dalë me shoqe të vetër, kanë planifiku jetën, edhe unë jem dollë në restoran me vojzën e vogël, se tash në ka bo Ema u bo 14, po me trupa shsajda, zakonisht Ema shkojke me Eden, une qështu me vojza, darkat, mira, edhe në shpe. Për qefe, a? Po. Falemderit shumë që sot ke qenë në studio, edhe po shpresoj me kalu sa ma mirë me vojzat në pushim, me i pas disa ditë të kanëshme bashkë me to. Falemderit edhe ty, vdekshë, rrafsh edhe mos vdek shkor rjara be, mos vdek shkor. Falemderit shumë, ishte kënaqësi edhe sot të me qenë bashkë. Për më martu më duke të ke vendosë, më martu badeava të raj. Falemderit Adelin, shëndet ty edhe suksese. Falemderit shumë.